Në tingujt e kësaj këngë të bukur, të Vareshës Song, unë kam derin dhe privilegjin t'ju them mirë se keni ardhur në edicionin e 6 të festivalit folklorik Olda e Llakushës. Sinonimi i këngës shqipe, i këngës burimore, i asaj që na mban gjallë, i asaj që u përcoll brez pas brezi, nga gjyshrit e sërgjyshrit, te nipat e sërnipat tan do përcillet gjithmonë për të ruitur traditën shqiptare, të bukurën shqiptare, folklorin shqip. Të nderuar të pranishëm, mirë se keni ardhur edhe njerë në edicionin e 6 të festivalit folklorik Olda e Llakushës. Është bërë tashmë tradicional dhe po na mbledh çdo ditë në 1 e 2 gusht, në verën e bukur, në këtë park të bukur me emrin më të bukur që mund të ketë një park dëshmorë të kombit në Malishelf. Një festival dy ditor që mbledh artistë të ndryshëm nga të gjitha trevat shqiptare, prandaj edhe është mbar kombëtar në një garë të mirëfillt për më të mirët e kësaj gare të folklorit shqip të gjitha trevave shqiptare. Një festival ku secili do jap më të mirën nga vetja për të marrë çmimet e merituara. E për të ndarë çmimet ne kemi jurin tonë të nderuar. Profesor Doktor Zymer Neziri, Profesor Doktor Adem Zeynullahu dhe Profesor Doktor Sami Piraj. Janë njohësit më të mirë të folklorit shqip. Andaj i kemi këtu për të ndarë në fund natën e dytë çmimet për më të mirët e festivalit. Por, më lejoni që fillimisht të unë të ftoj këtu për një fjalë rasti, kryetarin e komunës së Malishevës, zotin Ragi Begaj, në patronazhin e të cilit edhe është organizuar ky festival. Edhe pse moderatura nuk e tha, unë për kërkoj foli që vënum pak. Kemi pas me a fillu në ora 7, pak minuta, në e falë 10 minuta. Përshëndetje, fillimisht të ndëruar rrisi në këtë sed, grupë profesionale, të ndëruar familjarë dëshmorëve, invalidë dhe veteranë të luftës, të ndëruar jugur Bexhisi në madhështëni festivalin tënë, të ndëruar gjithë të përreshë në gjithë të balishirë dhe të ndëruar mësafirë. Jo grupet ansambleve të ndryshme folklorike që i bën treva të tjera shqiptare, ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen në festivalin e Malishevës. Kjo është viti 6 që mbaj festivalin. Po besoj se fillimi i mbajtjes së festivalit ka nisur me të mbarë dhe tani po vazhdon që Malisheva të ruan traditën e vet. Ne këto folklorin nuk e kemi të huazum nga askush, por e kemi bërim të Malishevës, bërim vendin tonë, bërim dashme tonë. Për të ruajtur traditën aty në Lezhë që me vite kanë kontribuar në ruajtjen e historisë tonë kombëtare, përmes stilit shakis, përmes zërit mrekullueshëm këtyre, që gjithë herë kemi përcjell, është në vazhdimësi e traditës tonë, sidomos traditës së Malishevës. Unë duhet t'ju falenderoj gjithë juve, edhe nuk duhet gjej ma gjatë që shaj kongën, vrenin kongës, për është kësë është kua kongës, është fest për neve, këta kemi bo pikrisht për edhe për grupëzit tonë që janë jashtë vendit, edhe që vinë tani, imi përpjekësi me përpu thorën e ty në familjet e ty në bashkë me këtë festival. Edhe të tjemi gjithë herë bashkë, në një mëllë zotë i mes për para, më shvillu vendi ju, në ashtësish vendit, janë vendit e përëndimit, ju rëj shumë sukses juve të gjithve, atyre që i zonë vendit e para, urimin nga tash, juve më safirë ndëruar, ju falderë shumë për pjesëmarrje. Juve gjithë që një përneshëm, falënderit, pasim fatë bashkë dhe jetë gjatë. Urime! Falënderit, zoti kryetarë.
akoma më me padurim po presin këngëtarët tan, valltarët tan, ata që janë mbrapa kësaj skene, dhe presin me padurim të paraqiten me programet e tyre artistike për të garuar mes vete, sepse nesër në natën finale do ndahen edhe çmimet. Ne këtë radhë do ftojmë për të qenë të parët në këtë konkurim ansamblin Visar të Krabës nga Tirana. Qiqërut kam rigja, qiqërut kam rigja, të visherët në saba, o të visherët në saba, të na vishme të mena, o të na vishme të mena, se do zemë në brumino, se do zemë në brumino, brumino për dasëmo, brumino për dëndëro, brumino për dëndëro. Qiqëro e kuqeo, qiqëro e kuqeo, nusja e pëlqyero, nusja e pëlqyero. Kshu e than kështu na qof, kshu e than kështu na qof, qifti jo nu trashëgov, qifti jo nu trashëgov. Thank you.
se të smuji. Më re gjarën. Me jarëna, tarina njëna, me jarëna, tarina njëna, o nusën që mojë më sone jëma. Me jarëna, tarina njëna, me tarëna, tarina njëna, u ti në vjerën mojë mose duaj. Me jarëna, tarina njëna, me tarëna, tarina njëna, ujo mojë mama mojë qfarë ma tua. Me jarëna, tarina njëna, me tarëna, tarina njëna, o hu në vjerën mojë do ta tua. Me jarëna, tarina njëna, me tarëna, tarina njëna, o rriti djallën mojë madha mua. Me jarëna, tarina njëna, me tarëna, tarina njëna. Falemderit. Ju falemderit. Bravo.